Nekaj že mni vteče i drguam krye ministrit hoti para se të nisej për Washington, që pak a shumë shërbeu edhe që ne ti bëjmë pyetjet e nevojshme edhe për takime eventuale në Bruxelles. Tani, ajo seancë e kuvendit besoj që na sjell te një nocion të jetë i rëndësishëm, që ka qenë vazhdimisht i rëndësishëm në procesin e dialogut, e ajo është transparenca. Në qoftë se e shihni nga fillimi deri në fund transkriptin e asaj seancë të kuvendit, çfarë pyetje, çfarë interesimi kanë pasur deputetët nga spektri gjerë politik, jo vetëm një parti, por të gjitha nga pak, dhe përgjigjet që i kemi marë, i bjen që aty s'ka pas transparencë fare. Pra, nuk do duhej që ta vlerësojmë transparencën në dialog duke i numruar numrin e prezencës apo takimeve në kuvend, që i mban ose njoftimeve që i bën kryeministri në kuvend, por duke e marë parasysh kualitetin e informatave që jipen në ato takime. Tashtë